Shumica e jon kemi telefona celular. E kemi thonë me një këshill të mëhershme, po e përsërisim. Për rregullat e Islamit në përdorimin e telefonit celular. Edhe kush thotë hoç, edhe çati përzihet feja islame. Jo, nuk përzihet aty, po janë do rregulla që edhe prat vlen. Zilën e telefonit. Nuk i lejohet muslimanit me bë muzikë. Zilën e telefonit. Nuk i lejohet muslimanit me bë muzikë. Dhe nuk i lejohet muslimanit me bë Kur'an. Dyjat. As muzikë, as Kur'an. Zilja e telefonit është zile. Edhe aty, kur t'je punësin me bo melodin e zilës, t'je zile edhe muzik. E ti më shko me zgjedh muzik, po zgjedh e zile. Pse? Se i pëngon njëzve të në vend gjami, për shemull ti, e ke haru me këthy telefonin në heshtje, apo me këthy telefonin jo funksional me bo për momentin, of me shkym, edhe ti tamam nisesh mu fal, imami, Allahu Akbar, ja nis, pa i du shka, telefon. Edhe gjemati shka me bota, shamen ku imami shka kënan, apo muzikën me ngu. I dekoncentron muslimant. Vë dëpson namazin muslimantve, vë dëpson koncentrimin. Andaj, do dhëtë nuk lejot ti vëndohet zile telefonit muzikë. Edhe Kur'an nuk lejot, se? Se gjithë nga telefonat në gjepa i mojnë. Edhe hintin në WC. Edhe thirë dikush. Edhe fillon Kur'an më kënu në WC. Kjo është në nënçmim fjallës Zotit. Andaj, as Kur'an, as muzikë, po as ilahije, bilëm. As ilahije. Se ati ka i matë Allahot, ka dhe më dhënë gja, i bën zilet thjeshtë. Edhe ku t'hish gjami, vazhdimisht me insistu që me e bon hesht në telefonin. Mës me leju që ti qëratojsh apo shqesësh musliman me telefonin tanë. Së da shumë kujtu, thë është të shëfë, una e kumë nalë, mës pokorit na, e pas kumë nalë. Së u zakon që ma shumë e moj hesht, jese se e moj me zonë, a më tha shëlbet një insan halli. Kjo është një prej këshillave që në përsitet vazhdimisht njëtë edhe të temi vigilent edhe të kujdeshëm në rrugë me këtë.